Atëherë, ky është sheshi Nën Teresa që në, është projektuar në vitin 1939-41 nga Gherardo Bozio, arkitekt italian Fiorentinas më saktë, nga Firenze, dhe lindë si një shesh i ideologjisë fashiste, në më thonë jemi në vitin 39 kur Shqipëria është pushtuar ushtarakisht nga Italia. Pas 75 vitesh, pamja është kjo. Tehu i sëpatës së liktorit nuk është prehur prej kohësh. Shkallët janë dhëmbëzuar. Ndërsa muret e godinave shërbejnë për të shpërndarë gjithfarë lloj mesazhesh. Objektet e trashëgimisë kulturore po shkatërrohen. Përgjithsisht shesh është i degraduar. Së pari duhen ruajtur objektet në vetvete. Kjo gjë faktikisht është bërë në mënyrë të pjesshme dhe nuk është bërë në mënyrë të përgjithshme të objekteve. Së dyti duhen ruajtur objektet nga brenda. Faktikisht të gjitha ato objekte duke ndryshuar funksionin e tyre kanë transformuar totalisht ambientet e brendshme. Së treti që është më e rëndësishmja, që faktikisht është ajo që duhet folur më shumë, është konservimi i hapësirës publike apo i hapësirës përreth këtyre objekteve. Që faktikisht është shumë i rëndësishëm sepse në momentin që ndërtohet përbri apo themi anash këtyre objekteve me objekte të tjera, mund të humbasë identitetin e tyre dhe mund të shqetësojë këtë ansambël, këtë vizion që ka pasur arkitekti në gjendjen fillestare. Në vitin 2010, për sheshin Nën Teresa, u miratua projekti për restaurimin e fasadave të objekteve të ndërtuara në kohën e pushtimit italian në këtë zonë. Një vit më pas u merremetua vetëm taraca e Universitetit të Harteve. Pjesa tjetër mbeti pezull për mungesë fondesh. Aksi kryeqytetit që me një vendim numër 180 të Këshillit të Ministrave që daton në 13 prill 2000, kjo është pallur ansambël monument kulture dhe kjo i krijon një mbrojtje ndaj çdo ndërhyrje në eksterierin e tyre. Janë një numër projektesh të miratura nga Këshilli Kombëtar i Restaurimeve, pranë Institutit Monumente të Kulturës. Një pjesë të tyre janë zbatuar, një pjesë të tyre janë proces, një pjesë të tyre kanë ngelur në letër sepse më sa duket për mungesë fondesh. Për arkitektët, problemi shkon për te amortizimit të fasadave. Dhe hapësirat që janë për rreth, dhe më thonë puto shkallarat janë të degraduara. Hapësirat që janë bosh mes tyre janë të zëna me objekte. Dhe më thonë ka shumë problematika. Por kushesh nuk është i vetmi që ka nevoj për rehabilitim. Thuajse të gjitha objektet ndërtuar në vitet 39-45, që kthejnë Tiranën në një qytet modern, kanë nevojë për rehabilitim. Por duket se edhe këtë vit një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Ky është një vit i vështirë për të menduar për të bërë këtë lloj investimesh. Megjithatë, patjetër që do të ketë fonde për mirëmbajtjen e tyre. Fondi i parashikuar nga Ministria e Kulturës për mirëmbajtjen e objekteve të trashëgimisë kulturore ka vlerën e 3 milion lekëve.